Sëmundja infektive skabjes që ndryshe njihet në gjuhën popullore si sëmundje zgjebes, është rishfashur në vendin ton. Sipas bluzave të bardha, në ditët e fundit ka pasur një shtim të rasteve të pacientëve të diagnostikuar me këtë patologji. Skabja është një patologji infektive, është një lloj paraziti i organizmit i cili gjithmonë është në qarkullim, nuk është se ndonjëherë ka situata që nuk ekziston fare, por në këtë periudhë është në një masë më e shtuar. Nëse dikur konsiderohej si sëmundje turpshme që prekte personat që nuk mbajnë higjienë personale, mjekët thonë se tashmë situata ka ndryshuar. Zgjebja prek çdo që bie në kontakt me këtë infeksion, pavarësisht këtij fakti sipas bluzave të bardha. Më të rrezikuar janë fëmijët dhe të diagnostikuarit me sëmundje bashkëshoqëruese. Ka filluar të ndryshojë mënyrën e sjelljes, që në përgjithësi skabja është njohur si një parazit që prekte persona që nuk kanë higjienë të mirë personale. Tani është ndryshe. Kjo patologji shfaqet më rënd në rastet kur pacientët janë me sëmundje të tjera, kryesisht ata që kanë dhe sëmundje imunodeficience, ata që kanë patologji ose që kanë bërë transplante. Por në cilat pjesë të trupit shfaqet më shumë paraziti i zgjebjes, që shkakton kruajtje të vazhdueshme dhe irritim të lëkurës? Palat e lëkurës, që do të thot janë sqetullat ose aksilat, janë zona inguinale, do të thot rëzkofshëve, është barku, pjesa e organeve gjenitale në të dyja sekset, është gjoksi, janë kryesisht edhe pjesa e kyçeve dhe gishtat. Ashtu si në çdo rast kur bëhet fjalë për shëndetin, mjekët këshillojnë qytetarët që të paraqiten tek mjeku për diagnostikim të saktë, sapo kanë dyshime se mund të jenë prekur nga zgjebja. Kryesisht mjekimi bëhet me anë të kremrave ose pomadave që janë me bazë qufuri ose të permetrinës, që në fakt është edhe emri i parazitit që shkakton skabjen. Duhet, është individual, jo çdo person mjekohet një lloj.